Dy deputet social-demokrat gjerman, Metin Hagverdi dhe Christian Petri, vizitojnë Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut pas vendimit të marrë nga Parlamenti gjerman për çeljen e negociatave. Lëvizja e Berlinit zyrtar konsiderohet e një rëndësie kyçe, sepse siç pohojnë edhe dy ligjvënësit, ajo mund të ketë ndikim pozitiv tek vendet e tjera, sidomos ato më skeptike të lidhur me zgjerimin. Hapi Bundestagut, tha Hagverdi për Deutsche Welle, jep sinjalin se të gjithë duhet të tregojnë një qëndrim për këtë çështje dhe të mos e shtynë më. Ai kujton se socialdemokratët e morën fillimisht vendimin e mbështetjes në kundërshtim me partnerët e tyre të koalicionit, Partinë Kristian-Demokrate. Tani aprovimi i dhënë nga konservatorët në Gjermani sipas tij bën që edhe fraksionet të njëjta në vendet anëtare të Bashkimit Evropian ta kenë më të lehtë që të japin pëlqimin e tyre. Fakti që për Shqipërinë u prezantua një katalog me kushte, sipas Hagverdit mund të jetë edhe favorizues, sepse mund t'i lehtësojë vendet e tjera që të marrin një vendim pozitiv. Nga Holanda nuk ka ende një përgjigje të qartë përfundimtare, por do të pritet qëndrimi i qeverisë. Megjithatë, Hagverdi mendon se hapi i Gjermanisë mund t'i ndihmojë shtetet e tjera sepse kushtet e vëna me shumë gjatë sipas tij do t'i hapin rrugën Holandës që të marrë vendimin, po me kushte.